Mirëmëngjes, jemi sërish në ABC në mëngjesit, drejt për drejtë, do të flasim pak për pandeminë, për koronavirusin, për këtë ringjallje të valës, por edhe për një lajm që na vjen nga Britania e Madhe që po përdoret një preparat i cili quhet Ronapreve, është një preparat i ngjashëm me atë që shëroi Donald Trumpin, por do ta mësojmë pak më mirë se për çfarë bëhet fjalë. Në qoftë se do kemi një ilaç, ndoshta pastaj mund të themi edhe që çështja u zgjidh. Gjithsesi në studio kam të ftuar doktor Dritan Ulqinakun, epidemiolog i Institutit të Shëndetit Publik. Mirëmëngjes i dashur, mirë se erdhe. Mirëmëngjes, mirësi. Ne kur e folëm që në mëngjes po bënim prezantimin e programit, tham unë thash, gocat nuk e thanë, por mua më duket sikur ka një lloj frenimi të rasteve dhe në Shqipëri dhe në Kosovë. Të rasteve flas, jo të fataliteteve, sepse dje dita ka qenë jo fort e këndshme për Shqipërinë, kishim 7 vdekur, mos gaboj. Do qoftë një do po të futem drejt për drejt. Do e konsiderojsha një stagnacion në nivellet e larta. Do thot, nuk do thoshe një frenim, po një, dhe më thënë ato që ndoshta me drejt ose me një përshtypje të drejt për drejt mund të quhesh frenim, është një oscilacion i rasteve të fundjavës. Pra në qoftë se dje ne raportuam rreth 500 raste të reja në ditë, mund të them që janë rastet e fundjavës të cilat për shumë arsye nuk tregojnë një realitet. Pra, sot, nesër pas nesër, ne do shohim realisht se sa janë ulur, apo nuk janë, kemi një tendencë rritje, apo të ulje. Por, këto dy javë dhe fundit, paktën nuk kemi një rritje, si që kishim nga mesi gushtit deri para 10 ditësh, kemi një situasht, thash, atë shprejnë që përdora, një stagnacion në nivellet e larta, pra, rastet e reja kanë qenë, kanë luatën nga 850 deri në 1000 rastet e reja në ditë. Që është një shifër realitetisht e lartë për ne, për popullatën që ka Shqipëria, por edhe për kapacitetet spitalore të cilat po vinë duke u ezauruar nga ditë në ditë. Ate, tani do të kemi nga Britania në lidhje drejt për drejt doktor Baki e Jupin, i cili është mjek pranë shërbimit kombëtar spitalor britanik. Doktor Baki, mirëmëngjes, mirë se erdhe në ABC-n, mirë se u ktheve në ABC-n e mëngjesit. Mirëmëngjes, doktor. Mirëmëngjesi, i kënaqur të jem prapë me ju dhe shikuesve. Atëre, dje kemi mësuar që në spitalet e Britanisë Madhe po përdoret një medikament që quhet Ronapreve, ose nuk e di nëse unë e prononcoj siç duhet, e shqiptoj siç duhet. Por nëse do të kemi një ilaç, atëre historia mbyllet apo jo? Ronapreve është një bar i ri. Në të vërtet, ata jonë një grup i antitrupave që ka filluar ose është marrë vendimi që të përdoren për një grup të caktuar të sëmundve që kanë një rrjedh të rëndë klinike në për spitalet britanese. Ky bari është jo edhe i ri në vete, u bë i famshëm atëherë kur autoritetet amerikane e shfrytëzuan në trajtimin e presidentin Trump atëherë. Mirë po këtu ka marrë pak ma shumë ko që të evidencohet të mirat klinike që këj bari i ofronë. E tash këj bari është një bari tjetër në atë arsenalin që ne veç kemi formu për të luftuar Covidin. Tot është një për i tyre, po jo i vetëmi, po me gjasë është një për i tyre që e ndalë rjedhen e rëndë klinike të dikun varsisht për i studimeve 2-3 nga 10 pacientë. Do të të javlem të përdurit... Në cilën periud të infektimit ju e përdorni këtë preparat? Ky përdurit në... Që në fillim, dita 7, dita 8, ku përdurit? Në dikun pas ditës 5, po ka kriterë caktura klinike në mënyrë që të përcaktuan pacientë që përfitojnë nga kjo varja, po kanë shonë, sa të përfitojnë më shumë, po ajo varet nga parametrat klinik, do me thanë vlerat e saturimit,
nëse pacientët janë oksigenim aktiv ose pra, invaziv. Është një preparat i futur në protokollin shpitalor, por nuk është një preparat si puna e Tamiflus që kishim dikur. Ashtu. Nëse përdoret vetëm nga mjeku, është në formën e një serumi, injeksioni apo hapeje si është në formën e një injeksioni, dhe nëse nuk gaboj kushton dikon 2 apo 3.000 pound për një injekcion, nëse ju dhe ma shumë, prandaj, sikur që tash aplikimi ti është i veçant, në kushtet veçanta dhe për pacient veçant. Doktor, sarë përdoret, sarë është rekomandushme që të përdoret kjo preparat vetëm një herë, apo? Unë me sa kuptoj, përdoret vetëm një herë. Doktor, dhe një pyetje të fundit. Britania e Madhe është shumë mirë me vaksinimin dhe Britania e Madhe ka heqë gjitha masat. Stadiumet janë plot, jeta është pa kufizime, vetëm masa që janë ato për hyrje dhe për dalje nga Britania, por edhe ato duket se po hiqen për njerëzit e vaksinuar. Kjo do të thotë që në Britaninë e Madhe epidemia konsiderohet e përfunduar, apo ne do të bashkjetojmë me virusin dhe mënyra e reagimit do tjetë e përdiqme dhe për një kohë zgjatje X? Gjithsesi dhe pandemia nuk është e përfunduar, kemi ende shumë punë për të bërë, për të prevenuar, për të parandaluar humbje të jetrave tjera. Vaksinimi pa dyshim se ka dhe një kontribut jashtëzakonisht të madhë. Unë kisha dasht me pasqyru këto me disa numra statistikur. Për shembull, dje ne kemi pas dikon rreth 36.000 infeksione të reja ditore. Kanë qenë 49 vdekje ditore. Normalisht çdo vdekje është e vrimshme dhe tragjike. Mirë po, më herët këtë vit, kur ne kishim 35.000 më tepër infeksione ditore, ne kishim dikur rreth 1.500 vdekje ditore. Po ashtu kishim në për spitale të sëmur me COVID, dikun rreth 40.000 raste ose pacient. Për derisa dje, për shembu, kemi pas dikun 7.800 raste të hospitalizuar me COVID, për derisa ai numër kishte rënë nga dita më parë për dikun 230 pacient. Kjo do të thotë që vaksina të kthejnë lirin, por vaksina të ulë në mënyrë të ndjeshme numrin e spitalizimeve dhe numrin e të vdekurve. Pra, vaksina duhet bërë. Kjo është arma e vetme që kemi në dispozicion. Vaksina, me pa dyshim se është arma më fuqishme që ne kemi, është pjesë e atyre masave të përgjithshme. Vaksina këtu pa dyshim se na ka ndihmuar të relaksojmë restriksionet socioekonomike, sikur që ju përmendet se voni edhe ato në kuptim të udhëtimit. Po ajo që më shumë t'i ka bë vaksina dhe që është qëllimi kryesor, është parandalimi i vdekjeve. Si pas institutit shëndetësor këtu, publik, besohet se me anën të vaksinimit janë parandaluar së paku 105.000 vdekje, janë parandaluar 24 milion infekcione të reja, dhe janë parandaluar dikun 230.000 hospitalizime. E qartë, më është fitore e madhe. Doktor Bakiu, të urojë gjithë mirat, faleminderit për ndërhyrjen, gjithë mirat i dashur dhe njëherë. Faleminderit. Edhe ju gjithashtu. Doktor Dritane, ja ku jemi prapë në basë kësaj bisede, kuptojmë që fjala jonë pastaj do shkoj prapë tek vaksina. Por, unë kisha një pyetje, sepse ju më thatë që këto shifrat e rëna është efekti fundjavës. Do t'i shojmë sot, nesër dhe pas nesër. Me jetë, ne kaluam një periudhë intensive gëzimesh familjare. Më kemi bërë dasma, kemi bërë, po edhe grumullimesh, po i quaj familjar. Efekti i tyre, mbas pushimeve, fillon edhe dobësohet tani? Efekti dasma, ose i... Sepse dhe Shqipëri dhe Kosovë, dasma të morën qafë, me thënë drejtë, në unë themë është më tepër koncept. Është koncept. Dasma. Pra, në momentin që ti shkon në dasmë, por kërcen vetëm me partnerin tënde, prapë je i mbrojtur. Në momentin që si tu shkon në dasmë... Është dasmë suedeze, nuk është dasmë. Po mirë, dasmë suedeze. Po mirë, ka dasmë e dasmë. Ke qenë në shkodër me në i dasmë, po të ta tregojnë. Po mirë, në shkodër, po në Tiranë ka dasmë t'ila.
Kështu që të flasim realitetin. Dasmë suedezën Tiranë? Ka dasmë suedezën Tiranë. Kështu që në momentin që të situesh, pastaj ti fillon dhe bësh gjithë djerës dhe përqafosh me... Me të afërmit e kodion, si që farë. Me të afërmit e smorët, si tush ka rasi që edhe ajo shamia famshme që qarkullon dorë-mdorë, pa përmendur edhe në këmish, në gjotë, dhe me thonë që kanë qenë të zakonshme në shumë, pa diskutim që risku i transmitimit është shumë i lartë. Por në gjithmonë duhet të them, dhe absolutisht që këto grumullime janë ajo maja e icebergu që ne shofim. Për diçmëria është shumë më keqe. Pra unë do të dojshë që ne, jo se ne i shmangemi një dasme dhe shpëtuam, në momentin që ne kemi në kokë që ne duhet të jemi të kujdesim çdo moment të ditës, atëherë po që kemi arritur diçka. Pra ky është ai sensibilizim i vazhdueshëm që unë them. Pra në momentin që ne si duhesh shmangemi dasme, nuk shkojmë ose kërcejmë dasme vetëm me partnerin që tham për shaka, po futim një autobus të UNAZ-s që është i tembushur, zëra se ke shkuar në dasëm për ditë. Pra doktor, dje ka dalë konkluzioni i studimit Akademisë të Shkencave dhe thuaj që mbi 73% e popullsisë është imunizuar. Që i bje kemi 27% gati të popullsisë e cila nuk e ka kaluar Covidin. Ka gjasa që për një periudhë caktuar, nuk po them fundi vitit, po ndoshta fillimi vitit ardhshëm, që këtu 27% nëse kalon Covidin dhe pastaj çdo gjë mbyllet, apo është një cikël diçka që do të vazhdojë dhe ende nuk mund të themi që ka një fund, sepse mund të rikthehet pastaj pjesa e të vaksinuarve që humbet efektiviteti vaksina, kemi njerëz të reinfektuar. Të kuptova. Në rastin konkret, domethënë si thosh unë, kësaj i druhesha si do thojshë një specialist i kësaj fushë, sepse ne e marrim si të mirëqen këtë studim. Pra, e tha Akademia e Shkencave dhe nuk e luan topi. Në gjykimin tim e luan topi, nuk dua ta kundërshtoj, por janë disa indicie të tjera që më bëjnë të jem pak skeptik. Çfarë është ky studim? Është një exit poll që ju jeni mësuar ta bëni. Pra, domethënë, ne kemi parë edhe rastet në Amerikë, si thosh, exit poll nxirrshin ta zënë fitues Trumpin dhe fitoi tjetër ose e kundërta, diçka e tillë. Pra, është 100% realiteti. Në momentin pse jam skeptik, se momentin që ta zëjmë do jetë 73% sa që nëzori kjo studim, atë nuk kemi arsye pse të kemi 1000 raste në ditë. Pra, pa diskutim, unë do pritë që situash si epidemiolog i gjatë i terenit, por edhe në institutin e publik, do pritë që të pakten 100 ose 150 raste në ditë. Pra, janë disa kontradicione që nuk shkojnë paralelisht. Vetë sembulli, dhe më të në numri i njëzëve të cilë të morën pjesë në këtë studim, janë 1500. Pra, këto 1500 persona janë të barazëvleshëm me 3 milion persona që ka Shqipëria, sepse ne morën në analizë. 1500 për thonë që si janë këto 1500, është edhe pjesë e tjetër populatës. Pra, ekziston mundësia e gabimit. Po të të marim të vërtet. Ti këthejemi, sikur është 100% e vërtet. Dhe ti këthejemi pyetjes tuaj, a do jemi në gjendje që si tuaj me sforcët që po bëjmë për të vaksinuar pjesën e pa vaksinuar dhe me rritën që ka vetë infekcionin normal, do kemi një dimër të qetë dhe ndoshta një përfundim total. Derda një katër, shembulli i shumë shteteve ka treguar që ky virus është shumë i zgjuar, është shumë i adaptueshëm me jetën njerëzore dhe po vazhdon të qarkullon në të gjithë hemisferën. Pra, në qoftë deri dje kishin disa shtete që si thuash e kishin shpallur me karantinë të fortë, me masa të forta që nuk do lejojnë të mbizotroj ky virus, sot po thuj se kanë falimentuar të gjithë shtetet e botës për përfshidhen e vetme është ndoshta Kina dhe Korea e Veriut që nuk ka raste, që i blokon të gjithë në kufi dhe bën masat drastike në moment që ka një ose dy raste, por të zemë dhe Australia dhe Zelanda rete cilat ishin vendet e vetme që dhe si të tuesh historia ose geografia e tyre i favorizon shumë që të kenë karantinë ose në mos kenë rrugë detare ose rrugë toksore që të futen shumë njërës, por sri dhe ato të dështuan. Që do të thotë? Që edhe me gjithë se edhe shtetet si Izraeli ose si Anglia, që sa po përmendim, me të vërtet ka një ullit të hospitalizime, ka një ullit drastike të vdekjeve, dhe ne kësat shpresojmë që të arrim, por shri numri i infektimit e reja është shumë i lartë.
që tregon që ka një adapsh përshtatshmëri të virusit shumë të madhe, që na bën të mendojmë që ne do vazhdojmë një kohë të gjatë të bashkëtojmë këtë virus. Po, çfarë qëndrimi keni ju përsa i përket, unë i referojmë gjithnjës konkluzionave studimit, duhet të vaksinojnë dhe fëmijët dherë në 12 vjeç. Ju jeni pro për të vaksinuar fëmijët? Jo, unë jam gjithmonë për të parë shansin që sa ka një individ të përfundoj në spital. Në momentin që të thazim, një fëmijë ka shansin për të përfunduar në spital, një në 1000, unë do thoshë që fëmija im nuk kapse të vaksinohet. Ka individ që si tu është edhe këtë shansë një në 1000 dun të zerojnë dhe mund të vaksinohet. Pra, këj virus ka të reguar që me rritin e moshës, shansi për të hospitalizuar dhe për të humër jetën, rritet me grupë moshën të saktuar. Pra, një 80 vjeçar nuk mund të diskutohet, duhet të vaksinohet, bile si tush bota, po e më shonë dhe rivaksinimeve dozën e tretë, vetëm për këtë kategori, pra si tush moshëve të lartë. Se në Shqipëri nuk e edhim ide në dozës tretë praktikisht, sepse mosha e tretë dhe mosha e prekure janë vaksinuar duke filluar që nga pranvera dhe me koronavak. Ne dim tani që efekti vaksinave në basë një periudet saktuar kohë fillon e bie. Pse mos t'i vaksinojmë mosha e tretë dhe të riskut me një dosë të tretë? Pra, ajo që sot diskutohet dhe është votuar të pak të në nëse duhet të bëtë doza tretë, është vetëm për personet e cilë ka indikacione shëndetësore të... O pra, për këto për të zdo. Dhe besoj që shumë shpet mund të jetë qështje ditës që edhe ne ta adaptojmë diçka tjetë. Absolutisht nuk kemi pse të jemi diçka të ndryshme nga rekomandimet e përgjithshme. Absolutisht po, pra, dhe bëtëm, po kjo dhe jepet vetëm me indikacion tërësish nga mjeku personal ose mjeku i familjes, të cilët të personet të cilët kanë probleme imunitetit dhe kanë smundje bashkëshërusë realisht... Po në qofë se një zonja për një zotëri që ka probleme tila, ose përket mërës tret ka bërë koronavak, dozën e tret mund të bëjë një vaksin tjetër, apo dojtë vazhdoj me të njëtën linjë? Të pakten ato protokollet zyrtare dhe të shvjetho nuk më lejo të dalë, është vetëm për për AstraZeneca, cilja dozën e parë më të këtë bërë AstraZeneca dhe dytë të bëtë Pfizer. Nua s'ma pranuan, unë kërkova që të dytën të bëjë Pfizer dhe nuk ma pranuan. Tashme lejohet. Lejohet, tashme? Po, sot që flasim lejohet. Sepse kam kërkuar... Jo, jo, je i sakt, po thash, jam edhe unë i sakt, si tu është, e ke kërkuar pak më përparë, nësa sot që flasim... Pra jave, kërkova. Exact, protokollet ndryshojnë... Më tani lejohet që ta bësh Pfizer, dozën e dytë. Po, për personat cilët, dhe pse kam bërë të dyja dozat anti-Covid, të një loj X vaksine, dhe nuk kanë mbrojtje, nuk kanë kryuar shumë antitrupa, që fa rekomendohet? Që të bëjmë loj vaksin tjetër, apo qëtë dozat? Jo, nuk do konsideroj se situa që t'jemi shumë vasal të laboratorit, të testimi, kam antitrupe, kam plarde, kam tulta. Pra, mjafton që organizmi është prezentuar me virusin nga vaksinat dhe si tu është pasaj lojra e antikorpeve është diçka tjetër. Mos të futemi këtyre gjëra. Pra, nuk është të thonë që nuk ke në duke në kapin në laborator dhe duhet bëjmë dozën e tretë ose të katërt. Absolutisht, jo, nuk e rekomendoj diçka tjetër. Pra, konsideroj vetën të mbrojtëm nëse ke bërë dy dozë vaksinat. Ne raportojmë gjithmonë rastet e reja, raportojmë hospitalizimet edhe fatalitetet, pa dyshim. Por, raportojmë më pak vaksinimin. Si po ecën vaksinimi? Jo mirë, jo mirë. Pra, unë të dojshë realisht që t'ishte ezauruar tashmë, si t'ushë ajo pjesa e dozëve të parë të pak tërë. Sepse, për hirë të vërtetës, ne tashmë vaksinën e kemi, po dhujtë në gjithdo pikë të gjithdo qëllë shëndetësore. Pra dhe më në letësisht e arritshme, letësisht nuk është se personet duhet të humi dy ditë që të gjejë vaksinën. Po tani kjo është qështë e skepticizmi? Është qështë e skepticizmi. Dhe më thonë unë në gjykimin tim, ose në të pak të në ambjendin ku jetoj dhe punoj, me ndoj që pa diskutim që teoritë konspirative kanë arritur të japin efektin e tyre. Pra ka njerës të cilët realisht mundohen të mos të vaksinohen, ka njërës të cilët bëjnë reklam anti-vaksin, ka shumë njërës që janë skeptikë dhe për ditë nga pysin si të sita bëjë qa ke bërti me familjen tënde, je vaksinuar dhe me dhe pytje që të regojnë mos besimin që ato vazhdojnë të kenë.
Dhe kjo është e vetëm arsye, mendoj unë, domethënë që janë akoma skeptik dhe ne akoma nuk kemi arritur të debërtojmë siç duhet në për të mbushur mendin që të vaksinohet. Doktor, shkurtimisht, mbrojtje më të sigurt dhe më efikase dhe më të lartë shkakton imuniteti që krijon mbasi ke kaluar Covid, pra natyrale apo kur bën vaksinën? Nuk diskutohet, domethënë nuk është diskutuar asnjëherë imuniteti natyral, pra domethënë virusi i egër është gjithmonë ai që memorizohet shumë më gjatë dhe shumë më mirë në organizëm, nëse vaksinat janë, si thuaç, është një virus i, në rastin më të mirë i dobësuar ose një segment i virusit i cili mundohet, si thuaç, të shkaktojë memorin organizmit për një reinfeksion të dytë. Por imuniteti natyral gjithmonë është. Edhe është mbrojtja edhe më e lartë kur dikush e ka kaluar, bën edhe vaksinën. Domethënë në llogaritë rreth 6 deri në 7 herë në studime të ndryshme që është krahasuar me vaksinat më të mira. Qenia njerëzore është e çuditshme. Kur ka një smundje të rëndë, pranon pa pyetur për rreziqet të gjitha mjekimet eksperimentale. Por ama shpresa ajo, shpresa që bën që të Por ama për vaksinën mund të jetë obez, me diabet, me tension, me smundje shoqëruese, por thotë jo, vaksina nuk e bëj se ka rrezik. Kjo është vërtet. Dhe kjo pastaj e kthen diskutimin në absurditet. Domthonë të kesh një zgjidhje, domthonë nuk është një zgjidhje magjike, është një zgjidhje e cila të paktën nuk të çon në spital ose nuk do të çojë në vdekje, dhe mos ta bësh është problem. Absolutisht po. Domethënë doktori i nderuar i Anglis përmendi shifrat angleze, por më lejoni të kujtoj edhe shifrat shqiptare që ne si thuash në shkurt kishim po kaq numër të reinfektimeve ose infektime të reja, ndërsa vendet në spital pothuajse ishte pamundur të gjesh një vend spital, do mbushën edhe spitalet rajonale dhe spitalet private. Pra, diferenca përveç vaksinës nuk di se kush mund ta ketë bërë tjetër. Jo, e mira është që njerëzit ta kuptojnë, aq më tepër që marrja më e madhe është se e kanë kthyer në diskutim politik. Domthonë e pashmangshme. Kush është me qeverinë bën vaksinën, kush është kundra qeverisë nuk e bën vaksinën. Unë jam kundër. Kjo është akoma më e rrezikshme. Unë jam kundra qeverisë, po e bëj vaksinën. Rrethar i kauzës antiqeveritar. Doktor, të falenderoj shumë, sidomos për rekomandimin që kur shkojmë në dasëm duhet të kërcejmë vetëm me gruan dhe mbi gjitha mos për qafoni krushit se ai është rreziku më i madh. Apo jo, Sibo? Pastaj mbetet për t'i kthyer rreth ton krushve, po pra, po shkojmë pra. Ne tek ata. Ose kërceni me gruan e krushkut. Po diçka duhet bëjmë, do. Je i mirë pritur, uroj që njerëzit kuptojnë që është mirë të vaksinohen për vetën e tyre, jo për atë që ka thuhet në radio dhe televizion.